sha familjen ky Leo. Po do më ngul, thikën mas shpine. Ah, far budalla jam unë. Po ku jipet more drug pa pare, ej. Pa i pja ngul vllavit vet. Çka po pres une? Ah, more janë. Me qëtë potezë, mor fund karriera jem. Qele... Qa po ma bo me sy, kush o kjo qikë? Një shoqe, bre? Shoqe? Ti a për shoqe më the mu që jom zona? Erë, ka dalë se ta sqaroj ma vonë, nga mu. Nuk ki qa më sqaron ti mu, hiç, o idiot. Hiç ki qa më sqaron. Je tu u ngut. Nuk po të njoh po po të foli, nuk është kulturë be me thonë dikujt na rrenc. Ty me ta kallzu kulturën unë, a di bre që flok në dorë t'i jap. Ti mu mi shkul flok ta. Ty, ty, personalisht. Ka dalë bre, hej, ka dalë më Ti kish ma dorën. Qyre ma ngupi. Që më qysh rrejën femnat për tonë? Po, mos i shoh pa erë. Hej, po ju kokë të krejt, Volz, te kerri, shpejt! Hej. Qysh more, ajo me shku te kerri, po ti koke njeri ma i keq që e kom pa najherë. O, prit se sqarohu mas nej. Nuk ki qa sqarohesh me mu, hec shko te ajo zoja jote. O, jerë, erë. Mos më prek! Që trasi kur s'kom të ta folë. Ja, këtë rast s'po bëj nga me lëshu kurqysh, ma. Unë burim. Ku je art? Që në qytet. Okej, unë jam tu shku te puna, apo vjen edhe ti? Aha. Kesh tu shku te depoja, po veç e kam një punë vogël në qytet edhe takohem. E mirë pra, të pres aty une, dhe sa të vish, se vonë jam aty une. Hajde, tum, tum. O, Joni, qa bone? Ha, qa ki kështu? Ej, vlaçko, e kam një big hall. Shumë. Hajde ti s'm'i duron hallet e vogla, e le ma t'mdhaja. Art, nuk është koha me ba hajgare bre. O, ti, a po fol, a e ca se s'kom kohë me hupun këtu. A e ki po Leon sot? Qëja, sa për Leon, kur më mos gabo me m'nalë në rrugë. Po, Po morën vesh. Po aje, O, hiç, s'o tu më interesu, o, shok jem, hiç, sa nuk o tu më interesu. po haver, ajo ka do më shti n'bela me njerëz. E, a ke ardhë me më vetë mu? Jo. Tung e bofsh tash. Se po e len veten n'faj, që kjo sjellje është shumë gabim. Volza, po bre njëherë veç me m'lon të qetë, pa. Okej, veç t'u kisha lut diçka. Çfarë lutje mundesh me ma bo bre Volzë, në qëtë situatë, në qëtë gjendje? Mos e lejo më t'u prish disponimi për kërkanin, bile mas për mu. O, s'kom pas nevojë hiç unë për kësi lutje, po nejse, prapë se prapë, të ngova. Okej, mos i harro qëto fjalë që të thash e tjera sene i vendos vete. Shihemi. Hajde mirë. Alo, ku je babo? Po, a? Ani, ani mirë koke se që shi bon ju një kafe s'i bon kërkush. Ja, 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 nuk muj me ardhë, jo. Po s'muj se qashtu puna. Me fitën, a? Me fitën i patëm do fjalë pa lidhje që aty, be, ej. O jo, vllashko, se s'muj me ardhë. Veç ma në kontroll jo, në që aty mos m'ik në ka. Okej, okej, shihemi ma vonë, hajde. O, lajmërov, o, lajmërov, erë, lajmërov, mos më bak se për filmash. Jo, mërë, jo, e se s'munësh me mbo ti kësi filmi e me ikë, qka s'let për meje.